Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur në Shqip, në Ditare Televizion. Do t'jep sot live me Zotin Bardhyl Reson, Shtetet Bashkuarat Amerikës, për një lloj përmbledhje të ditës fundit korikut, të një sezonit të gjatë, gjithë surpriza, shumë të çuditshëm, edhe me shije, jo gjithmonë mira, po shije politike dhe shije mesdhetare, nga këto që t'lë ky pellgun ku bën pjesë Shqipëria. Zotin Reson, mirë se erdhët në Shqip. Mirë se gjeva. Kemi pasur shumë mungesa këto kohë, unë për shkak se jam kushtuar turizmit, po ju keni qenë në Dritare, gjithsesi për të... Po, kam qenë. Ju kam parë të angazhuar me inceneratorët, diçka që ju ngacmon? Ajo më ngacmon më tepër për se problemi që po trajtohet deri tani për inceneratorët, duket se duke u nisur nga ajo që opozita ka qëllim kryesor, do të thënë atë diskriminimin që duhet do t'i bëj drejtuesve kryesor të partisë në pushtet, më duket që nuk kapin ato gjërat esenciale, themelore, që si ka filluar ky proces. Mua më duket se gabimi është nisur që në krye, sepse që në vitin 2018, në disa materiale që kam parë dhe rekomandime që ka dhënë Bashkimi Evropian, ka hedhur disa kritere bazë se si duhet punojnë shtetet antare dhe shtetet kandidatë të Bashkimit Evropian për problemet e përpunimit të mbetjeve. Edhe do të them që në fillim, që Shqipëria ka hecur në rrugë të gabuar në drejtim. Nuk kanë ndjekur principet themelore që ka vendosë Komuniteti Evropian dhe rekomandimet që kanë vendosë ato për këte qëllim. Kush është themelore i afare? Themelore i afare është që ato, sigurisht kanë si pas kërësore para ndalimin do dhe mbetjeve, që është një masa që organizative, por ato i kanë predominuar, do më thënë gjithë një, që bazë e përpunimit duhet jetë riciklimi, pastaj përpunimin, kompostimi, dhe e kanë nënë, si më thënë, incinerimin, si atë mënyrën më të fundit. Pse? Sepse incinerimi është një teknologji një qikë më komplekse dhe problemin më negativ që ka është fakti që qëfar gazash nga djegja e mbetjeve gjithë në ambient dhe rekomandon pikërisht për vënd e thot që nuk kanë stabilitet nga pikpamja e regulave të zbatimit të regulave për ambient dhe në qeverit të cilën ndikohen nga korupcioni, ku bëjmë pjesë edhe ne, këtë dihet, për faktin sepse duke dashtu kursehet pikërisht në procesin e ruajtjes së ambientit, që kjo tek inceneratorët se një peshë jashtë zakonisht të madhe në investimin që kryet, unë kam dyshimin që edhe inceneratorët që janë projektuar në Shqipëri po të kontrolohen me vëmëmbje, sepse unë nuk i di se qëfar teknologjish kanë përdojrë ato. Por jam i sigur, fakti që aty janë për djelje të gjitha shkallët, e zbatimit, e blerjes pajisjeve, e loj tjera që nuk duhet të zgjatën, unë mendoj se kjo do të ketë shumë të meta edhe nga pikpamja e qëfar gaza është rrezikshëm gjithë në atmosferë. Prandaj, për mendimin tim, gabimet që bëjmë neve, gabimet bëjmë nga jo, neve ngutemi, sepse sigurisht në teknologji të reja, gjithë një mundësit njoje duke qenë më dvogla nga drejtuesit shtetëror, ata njërë si i marim për sipër, nisen gjithë një si e si përfitojnë më shumë nga investimi që bëjmë. Kjo është, si me thënë, themeli, bazë. Do me thënë, e thënë me fjalë të tjera, inçenerimi ka qenë gabim.
nuk duhet zgjedhur inxhinierimi. Ai që solli idenë e inxhinierimit ishte edhe njeriu që përfitoi më shumë. Kjo është. Më shumë. Por faktin unë mendoj këtë, sepse duhesh patjetër që qeveria, kryeministrin Llopar, duhet të kishte ngritur një grup ekspertësh dhe të ndëgjonte çfarë bëhet. Aq më tepër se këto i kishin orientimet e Bashkimit Evropian. Neve, sikur të punoj normalisht këto, neve bëhemi nga vendet kryesore në Evropë që bëjmë inxhinierim. Në një kohë që vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor pothuajse e kanë afërsisht në nivele pothuajse fare të pakonsiderueshme. Pse na duhesh neve të dilin me këtë? Atëre i bie që na është dashur, sepse ka pasur një grup kriminal të organizuar që ka dashur bëjca lekë. Kjo, për këtë na është dashur. Unë shtu e gjykoj fillim. Edhe ajo, si me thënë indicia që u bë në fillim, nuk e di se sa e vërtet është, por në materiale që kam lexuar të vitit 2018, me një vendim të një mbledhje që pas kanë bërë disa zëvendës ministra, jo ministra, është përgatit një relacion dhe ku thohet për probleme të emergjente të ndotjes ambientit, duhet të kalojmë në incinerimin e mbetjeve. Për një vendim aq të madh për një teknologji të re, unë nuk e kuptoj si është e mundur qoftë, është vërtet. Të pak të këshu kanë pohuar edhe vetë një nga zëvëns ministra, Pylli Banjani, nuk e di se sa të vërteta i ka ato. A i sve dhe vesh kur gënjene kur thot vërtetën? Po gjithë si. Të më tërë, që në nisje, unë mendoj që kjo ka qene gabuar. Dhe një nisje e gabuar për mendimin tim për gjëjsin kresore e majnë drejtusit kresor të shtetit. Unë këshu e gjikoj. Edi Rama. Edi Rama. Ato janë rrjedhur, janë pasojat. Po, tani, e, ka dhe një gjë, pasojat, po, në qofse pasojat, fusi në gjep gjithë lekët, si janë t'i është pasoja, janë kryaj dutët, tani, ka dhe diçka që... Po, sigurisht, unë them pasojat duke pas prasysh të gjithë të këqijat që kanë ardhë. Fakti që ato nuk po punojnë, fakti që ato janë investime të cilat qëndrojnë të vdekura, si është e mundur, nuk e di Elbasani a ka rifilluar prapa, po jo, po Fieri, është një investim prej kaq milion eurosh, edhe të qëndroj i vdekur, vetëm në Shqipëri bën vakit të tila gjera. Si që është me tecin e Vlorës, që ka një 15 vjetë që është ndërtuar 100 milion euro apo dolarat kërë rrim të vdekura. Unë nuk e di, duhet kjesht, as vëndet më të pasur në Evropën bot, nuk i bën këto idiotësira, po themur. Kjo është përshkak se në Shqipëri drejtësia nuk shkon deri në... Ose dhe ku shkon, shkon me vones. Shkoj për shumë në rastin kur Ameta e kishte ikur. Ishte një vones e madhe dhe vazhdon tjetë një vones dhe një paqartësi e madhe për situatën e cila është një nga situatat më të rënda që po kalon shteti shqiptar. Po, drejtësia ka aq punë për tjera e për tjera, por fakti... Jo, drejtësia ka punë shumë. Ja, sot kanë arestuar... Dritan Goxha, jo shumë e zënë drejtësia, ka shumë punë. Kanë arrestuar, e keni idenë kush është personazhi për cilin flasë? Kush është ky? Ai është Dritan Goxha, një djali cili është bashkuar në mënyrë vullnetare e ushtrisë shqimtare të Kosovës. Është djali Dilaver Goxha, një ish kolonel i shqiptar. Po, ai që ka bërë intervistat e kjuve? Po, ai që ka bërë intervistat e punë. Dhe arsyeja pse ai është arrestuar? Është arrestuar sepse gjykata speciale me qendër në Hag i ka kërkuar shtetit shqiptar arrestimin e ti, për shkak se ka nxjerrë një emër dëshmitari, thuhet në një prej intervistave të ti. Nuk dim në cilën intervist bëhet fjalë, por thuhet që i ka nxjerrë një emër dëshmitari. Është arrestuar, i kanë shkuar në shtëpi policia shqiptare, po pritet edhe ekstradimi i ti në Hag për të gjykuar. Do ta ekstradojnë në Hag? Po, me ç'duket. Me ç'duket. Dhe kjo për mua sot është një ngjarje e rëndë, për shkak se
qeveria shqiptare, si kundër qeveria e Kosovës, kanë njohur, kanë juridikcion, kanë pranuar juridikcion e gjukatës e Hagës, ne i themi po çdo kërkesë të tyre, dhe me këtë rast ne i themi po edhe njollosjes, baltosjes dhe turpërimit të luftës qlirimtare të Kosovës. Pra, ku po vemi asgjë kundër? Më vjen shumë ashtu për faktin që ky ka qenë një oficer i ushtrisë shqiptare, që dhe më thënë ka bërë një sakrificë shumë të madhe që ka shkuar edhe ka luftuar për krah vëllezërve të Kosovës. Prandaj arrestimi i tij, më thënë të drejtën, më indignon, edhe unë nuk di arsyet se pse, por fakti që në fillim ai pranimi, siç thabë ju, që një gjykatë që paguhet nga Kosova, quhet e Kosovës, edhe është e gjitha me prokurore me gjykatës evropian, unë nuk i di, këto paradokse, si shlashtu në parë, vetëm ne shqiptarët i pranojmë dhe i konsiderojmë të drejta. Jo, shteti shqiptar, thanë, nuk do njohë gjukatën e arbitrajit, kur i futën dorën gjerë. Tani letë thotë që se njohë gjukatën speciale, kur vine të kërkojnë një ideal tëndin, i cili ka shkuar në mënyrë idealiste atje, dhe pas ka dhe një intervjisë ka përmend një dëshmitar. Ku e përmendi se unë i kontrollova intervistat e tij? Ku flet ai? Ai nuk flet për emra. Ai ishte një djalë me sens mase, modest, model. Ç'është kjo histori? Të vinë në shtëpi të arrestojnë dhe të çojnë në Hagë. Dhe ndërkohë serbët oho, në rregull. Ku ishim as sekundi? Të kthehemi përsëri në ish Jugosllavi. Kjo është historia. Madje ta marrim dhe ne, jemi që jemi. Më thënë, më ka krijuar një poshtëruse, më është duket situata e sonshme, poshtëruse. Edhe për shkak se njoh njerëzit, por edhe për shkak se gjithë kjo që po ndodh me Kosovën është kanë shumë të drejtë kur thonë është e dirigjuar nga Serbia. Në mos është e dirigjuar nga Serbia, është po jep shumë kënaqësi Serbisë e gjitha. E kemi thënë Zorodina, unë kam thënë disa herë që është Ballkanin perëndimor mund ta rregullojnë ata që e kanë prishur, edhe vazhdojnë ta prishin, edhe që nuk duan duket që akoma ta rregullojnë. Prandaj vazhdojnë këto gjëra, se interesat janë shumë të vjetra, shumë të mpleksura, sidomos edhe me situatën e krijuar tani me luftën e re në midis Rusisë dhe Ukrainës, kështu që duket se Kosova do t'i psoj të gjitha pasojat e këtyre intrigave jo, që bënë proba. Sot ndjeva, kam shumë frikë. Ka ditë shka që në momentin që në të janë arrestuar krerët e UÇK-s, palet unë danë, pa tjetër gjithë janë kundër quarës tyre në akë, po përshkak se ata e keq përdorën demokracinë, lirinë, qeverisjen, dhe pati një lloj, një pjesë pati një lloj kënaqësie që ata shkuan në bankat e akuzuarve se abuzuan me pushtetin, një pjesë atyre, jo të gjithë, si shenë gjithë njësoj. Po në këtë rast, bëhet fjalë për një të ri idealist, që nuk ka marrë, nuk është as veterani UÇK-s, nuk merr as lekën Kosova për këtë që bëri, është një djalë idealist, që shkoi se ndoqi baban, për baba i ti shkoi se ndoqi idealin, dhe ndërkohë nëna e tyre që punon të pranë Ministrisë të Mbrojtjes, ku Ministrë Mbrojtje ishte, kush ishte në atë kohë, Majko, e hoqën nga puna, se i shkuaj djali dhe burri i shkuan luftëtar, dhe e hoqën nga puna, sepse shteti shqiptar s'donte të ngatrojë me këtë histori. Në kjo është... Po që di se Majko është, sigur ka bërë, edhe mbahet me të madhe që kanë ndihmuar luftën edhe kanë ndihmuar Kosovën, më po bjen që di që ka bërë një veprim kaq banal, po da them kështu do më. Dilaver Goxha është gjallë dhe tregon historinë e tij, po me sa duket e pash sot e pash nuk ishte i dorëzuar, sa i burr nuk është burr i ndershëm, jeshtë ndershëm nuk dorëzohen kur, besojnë gjithmonë. Po i dorëzuar për fëmijën, se i morën fëmijën në shtëpi e po ja çojnë në Hag. Një fëmijë që e kishte i vajtin në luftë, duke si me siguri as e ka pyetur kur shkoi. Një djalë që donte të ndihmonte dikur. Tani pas ka dhënë një intervistë që ka përmendur dëshmitarët. Kjo është mënyra e fundit për ta poshtruar luftën. Si? E konsiderojnë shkelje këto të po, mund të më arrestojnë dhe mua ata, thonë gazetare në emisionin tënd, po, u folë kjo gjëja. Hajde në Hagë. Po, nuk është ndonjë çudi, tani mund të na vinë gjithëve, për sa kohë qeveria shqiptare ka dhënë juridiksion, parlamenti shqiptar, atëherë në çdo kohë ata të vinë edhe të thonë
E ke shkelur, ne mendojmë kështu të drejtën. Ndërkohë që ne nuk e mendojmë kështu të drejtën. Ky është problemi. Dhe vërtet un pata një acarim për këtë që ndodhi sot. Uroj vetëm që të mos gjej vesh indiferent, se shqiptarët kur thon po më vdes burri, më ndihmo me 20.000 lekë, bëhen bashk. Dhe shqyr Zotit që bëhen sa shpëtuan jetë njeriu. Po kur thon shpëtoi një ideal, shpëtoi një komb, shpëtoi një arsye tim, bilirin, ja, nuk bëhen bashk. Aty ikin i plak. Këtu zero dina pastaj fillojnë ato interesat e klaneve baraktareske të shqiptarëve, edhe aty prishen pasaj të gjitha ato idealet. Qoftë dhe ideali më i madh, që është ideali kombëtar. Zërdina, unë mendoj që këto zhvillimet e fundit, sidomos qoftë në partinë socialiste, qoftë në partinë demokratike, për mua kanë qenë shumë interesante. Edhe i gjykoj dhe i shikoj në basë një qikë më ndryshe si që kanë dëgjuar nga vlerësime ose gjykime që kanë bërë analistë të ndryshëm në televizionet ose në mediat shqiptare. Po, jo, kishte vetëm një moment se vlerë. E para një herë që duhet të them, më bëri përshtypja i fjalimi për mbyllës që bëri dhe kryeministrin me mbledhjen me ministrat edhe me zëvendës ministrat që hera parë në dëgjoj domethënë në Shqipëri që kryeministri i vlerëson edhe domethënë ashtu punën e zëvendës ministrave që unë mendoj që në qoftë se në ministri përgjegjësit kryesor për punën me siguri janë zëvendës ministrat. Ministri qoftë edhe ai më i miri, më i afti, më profesionali është kryesisht për mua një person kryesisht politik. Jo se nga zëvendësat nuk ka tillë. Unë mendoj që zëvendësat janë si më thënë specialistët kryesor që mbulojnë sektor të caktuar në përministri. Dhe ky vlerësim që i bëhet zëvendës ministrave, unë më duke i vlefshëm, duke pas parasysh këte që duket kryeministri ka filluar të dëgjoj duket ma gjitha tyre gabimeve që janë bërë, më shumë zëvendës ministrat që përgjithsisht janë më ekspert të fushave që ata mbulojnë. Gjithashtu më bëri përshtypje dhe një gjë tjetër që bënte një ftesë kështu që ne do të pyesim edhe specialistë edhe njerëz jashtë ose brenda Shqipërisë për të dhënë mendimet e tyre. E kujtoj. Edi këtë gjë e ka bërë dhe një herë kur erdhi në mbytohet e bëri me doktorët në fillim të fare. Sapo erdhi mori qeverinë thiri se mjek shqiptar që punojnë në për botë ka shumë, si do në Shtetet e Bashkuara, se Gjermani këto 10-15 vjetët, po në Amerikë kanë bashkuar që për para, jonë Spaj, jonë Kanada, edhe i thiri gjithë i mori mendime, por unë di një gjë që se qërë, du më thënë, bëri me këshillat e tyre, unë nuk e di, sepse dy veprime që janë bërë në mjekësi, ajo check-up i një, edhe sterilizimi instrumentave dy që u bën me përra e me kështu, për mendimin tim ato kanë lënë për të dëshëruar. Pra dhe unë nuk e di, unë më përqenë kjo ide që hillet që kryeministri ka interes ka ekspert, specialist shqiptar që punojnë në vëndet ndryshme të Europës dhe të shteteve të Amerikës, Kanada, Shtetet e Bashkuara, në fusha edhe që janë ekspert me të vërtet të nderuar, është një gjë e mirë, po është puna që sa do t'i dëgjoj ata dhe sa do të marri më thënë nga propozimet që bëjnë ata për problemet e thella ekonomike që ka Kipria. Jo, ka dhe një problem, nuk e di qëfar ndive unë pak në kure të gjova,
kryeministrin është që ai tha do i dëgjojmë. Problemi nuk është të dëgjosh në këtë moment që flasim, sepse ka arë një moment që njerëzit nuk kanë dëshirë as të dëgjojnë, kanë dëshirë të ikin. Kjo është fatkesi e madhe. Ka pas momente që donin të dëgjoshin, tani duan thjesht të ikin. Tani është një moment që ata nuk duhet të dëgjojnë, atyre ju duhet folur dhe ju duhet thënë. Ja çfarë do bëja unë po t'isha në vend të Ramës tani? Unë do i thosha më falni për Arben Ahmetaj. Do i thosha që do shfrytëzoj të gjitha mënyrat që kam, të gjitha mundësitë që njoh për ta sjellë në Shqipëri zëvendës kryeministrin tim, zëvendësin tim, i cili abuzoi me mua, me besimin tim, me parat tuaja. Unë do ta sjell në Shqipëri. Dhe mbas të kërkonte falje për këtë, mbas të kërkonte falje që i kishte zhgënjur me vendosjen e mëkëmsit të tij, të një ideali hajdut, do i thoshte që unë do bëjë ndryshime dhe do mundohem të marrë sa më pak njerëz hajdut, sepse ky vend nuk do vetëm njerëz të mençur, por do dhe patriot. Do thosha unë. Si për çudi në emisione tjera që kemi bërë, kur ka ardhë rasti për Zotin Ahmetaj, unë e kam përmendur dhe kam thënë ku e gjeti këtë profesor anglishtje, që cilësi pas ka pas, po dolen që cilësi të këti pas ka qenë vetëm të një kleptoman, të një ajduti. Por nuk ka rëndësi kjo. Rëndësi ka problemi që krijohen dyshime, sikur edhe largimi që është bërë nga Ahmetaj. Le shumë për dyshuar që kjo mund tjetë edhe një gjë e pregatitur si e tillë. Sepse, në qoftë se Ahmeti me këte ikje, të regoj që aji është 100%, në qopë se për para kishtë të dyshime, me këte ikje aji të regoj që është 100% i implikuar. Por tani problemi është, qëfar duhet bëhe aji si kur tjetë para drejtësisë? Sigurisht, dashje pa dashje, edhe si kur mos të dojë ti nxjerri njerëzit që e kanë rrudhëruar për arsye të ndryshme, ato do dalin vetë vetiu gjatë procesit të gjykimit. Prandaj duket, kjo është dhe si një marveshje, ky ka ikur edhe mundësia, ato mundësit për mos të u këthyër, për ta deportuar, do të gjenë ato shtigjet e që ato i din mirë, shtu që... Nuk është ka që letë, zëtë e rëso. Jo, nuk besoj. E para nuk besoj që është ka që letë, që a i le të ikë dhe këtu do mbyllët. Nuk mbyllët, nuk është ka që lajtë. Nuk është gjarje që zjatë redit. Zoti Lalla, si shpëtoj, nuk erdi në Shqipëri të bëndë të burë, ka marrë dhe azil politik në Itali? Nuk ka marrë akoma azil politik në Shqipëri dhe nuk ka shpëtuar akoma. Në kjo është e sigurt. Do t'i kaloj koha dënimi dhe do t'i... Po, do dalë një ajdu tjetër dhe do meremi me atë, e drejtë. E drejt, jo, prandaj Ikea Ahmetaj ishte një farë mënyre në një moment të vështirë për shqiptarët, cilët kanë, si me thënë, kanë ujin të dera dhe nuk po pinuj në këtë kuptim që kjo është një vend që po ndryshon shumë nga turizmi, po nuk po pasurohet askush nga kjo. Dhe kjo, fakti që ndodhi me Ahmetaj, i ka bërë njerëzit mendojnë që ne prandaj nuk pasurohemi, se këta po vjedhin. Dhe kjo është i moment i rëndë, që duhet kaluar, nuk e di se si, po jo kështu. Me këtë ngjarje në Ahmetaj, dhe së dyti, edhe me të gjiknurit, me gjithse po e mbulojnë, sigur jo këto janë punë partije, ku dihun, po fakti që në problemin e inceneratorve, gjiknurit ka qenë ministër në atë kohë, kur janë bërë bisedimet për të punë, me siguri, e them, me siguri, edhe a i në një farë mënyre do t'jeti implikuar. Kështu që Edi i dha dhe këti një fshes, por unë duhet them këte, që prestigji i qeverisë në përgjësi edhe i vetë kryeministrit për mua në këto momente është në nivelin më të ulët që ka qenë në njëherë në këto 12 vjetë qeverisje që ka partia socialiste. Prandaj, Edi Rama, me sa po në hasun, me këto mbledhje, me këto parafënje që po bën, unë mendoj që në pranverën e arshme, me siguri
me siguri Shqipëria do të kaloj në zgjedhjet parakohshme. Për çfarë arsye? Sepse në këtë situatë që është qeveria sot, dhe në situatën që është opozita sot, që nuk ka fuqi të rëzoj ose të, me një ashtu mocion vot besimi apo me rregullat të tjera të rënjes si qeverive, nuk e rëzon do të Edi Ramën, por gjendja e qeverisë e Edi Ramës, si shfas nuk për, është e tilë që ai nuk mundet më do t'i humbasi më te për kredibilitetin për qeverisur, a i do t'a kërkoj, sepse mendon që duke u bërë votime, Partia Socialiste do të fitoj prap, me këtë gjendje që është opozita, dhe ky bën si një vetë pastrim, do më thënë, do të heqi disa njerës të tjerë, të cilët do të dalin të implikuar gjatë zhvillimeve që do bëhen në gjykimin e personave që janë të vetametit në qofë se do të bi të gjykojë. Kështu që kjo është vetë një mënyrë që të ta bëjë atë, për ta kapërcyer këtë situatë që për mendimin tim është situata më e vështirë, si që thashë më parë, që ai ka pasur në këto 10 vjet qeverisje. Ndërsa, për sa i përket problemeve që po ndodhin në opozitë, është me të vërtet një gjë interesante. Unë edhe në një emision e thash që po lindë edhe një grup i tretë, kur bëra me Ermalin para 2 javësh një emision, grupi bardhi me tabakun e me çka ai në ja 6-7-8 deputet. Unë mendoj, mendimi im, që veprimi që mori bardhi për të mos i konsideruar të vlefshme votimin që bëri Lulzim Basha për kryetari i Partisë Demokratike, unë e shikoj në dy aspekte. Nga një anë, në qovë se bardhi do të kështë dalë më hapur, më kjartë, dhe të thonte që Partia Demokratike, në qovë se do të riformohet dy persona kryesorë, Sali Berisha ke Rrithmelini dhe Lulzim Basha ke Partia Demokratike, i cili bëri dhe vetë një dorëheqje, duhet të largoheshin nga skena politike. Kjo do të kishte qenë për mendimin tim. Jo, Bardhi ta thoshte më trotë që unë dua të drejtoj Partinë Demokratike, mbasi do të qenë më ndershme. Këta nuk e bëjnë kur këtë gjë, nuk thonë unë, këta thonë vetëm aje e ka gabim. Jo, edhe më... Më në thua, unë meritoj drejtoj Partinë Demokratike. Mu në gjykimin tim, kushdo që të më pyse, nuk e kuptoj do ribashkimin e PD-s pa largimin e Sali Berishës dhe të Lulzim Bashës. Kështu që më mirë të kështë dalë kështu drejt se sa me jo u shkeli statuti, jo në, më sëndaj. E pra, këta gënjejnë vetën, gënjejnë dhe publikun edhe nuk marrin asnjë vot. E dhe, mënyra si veprova në zgjedhjet e 14 maj, dhe më thënë, këto e kando, hien e Berishës, këto e kando, më thënë, sikur i qëndron rrata, dhe gjithat e... Dua t'ju pyes për diçka. Mua më ka bërë përshtypje në lidhje me Berishën, për cilën ne dy kemi të njëjtin mendim, që dhe Rama nuk e ka përballuar, domthonë e ka mundur në ndeshje në garë, dhe të thuash, po në një farë mënyre e ka ruajtur Berishën, e ka mbrojtur, e ka... Si ka dalë përballë në kuptimin e këtyre gjërave që kanë këta me njëri tjetrin. I vetmi është Basha që e ka bërë. Basha, duhet ta pranojmë, është i keq apo i mirë, se meriton PD-n, është Benjamini Berishës, ka bërë loje tjera tjera, çfarë është thënë, fakti është që Basha, Lulzim Basha, është i vetmi që poshtroi Berishën, që a mori partin, dhe tani do t'ja marrë gjithë, sepse ata se janë budallënje, kuptojnë që s'kan të ardhë me Berishën, dhe do venë pas Bashës. Zërë Kapina, mua më vjen që di për një gjë, se me thënë të drejtën, edhe Bardhi ka qenë një nga përkrasit kryesort të Lulzim Bashës për preashtimin e Sali Berishës nga grupi parlamentar. Prandaj më, edhe Jorida Babaku e tjerë, për ne më vjen që di, dhe më thënë, që në këto qëndrime të tila,
Mendoj që është personale, tipike shqiptare. Ata u ndjen të fyer kur Basha ja la partin Ali Bejaj dhe jo atyre. Kjo është e gjitha. Është shumë personale. Kanë qenë ato gjërat, intrigat e vogla të oborit që janë kudo. Dhe nuk kanë problemi tyre. Ma do mendja që do ta zgjidhin. E rëndësishme është kjo që unë besoj fort që Lulzim Basha është i vetmi që ja punoi Berishës. Dhe ja bëri hapur. E bëri hapur, kështu që ka shumë të ngjarë që ky djalë, për cilin bën shaka tani se kujtoi një shprehje të Çimpekës që thotë është i dënuar të jetë kryetari i PD-s, më shumë se kaq. Ai është edhe i dënuar të bëhet kryeministri i arshëm shqiptar. Unë për atë që thash do bëhen zgjedhje të arshme, mund të jetë edhe një variant tjetër. Mbase me këtë shkallë të madhe korrupsioni që po ekziston në Shqipëri, është në interes të dy grupeve politike, që janë të dy grupet politike, ajdut, të merren vesh, mund të bëjnë dhe një qeveri koalicioni. Ata e bëjnë, po pastaj s'do u gjelet njëri në Shqipëri, këto drejtojnë. Edhe më parë, kështu që kjo s'kume, ashtu, i fut në një gjendje qetësie, të harrohen vjelljet edhe të planifikohen që vjellje është reja do të bëjmë. Kështu që me thënë të drejtën, situata politike në Shqipëri është pambarësi se në fasadë tani kohë vere, njerëzit janë marrë më shumë edhe mediat merren më shumë me reklama për turizmin, se turizmi është, me thënë, biznesi i kohës, këto muaj, edhe me të drejt. Por me këte fasada të duhet të mbulojnë shumë e shumë probleme themelore që ka. Fakti që ajo o fërtetohet në mënyrë të plot, dhe me thënë që ka një marveshje midis biznesit, midis kritit organizuar edhe politikës. Arrestimet e fundit dhe vërtetuan më së miri një gjë të tillë. Kjo nuk është një gjë e re. Gjithnjë grupet mafioze, biznesmenët, edhe politika në Shqipëri e kanë bërë model pune këte. Kështu që dhe të shkatërohet ky model është jashtë zakonisht i vështirë. U kështu e gjykoj. Na pret një verë shumë nxehtë politike, do me thënë. Më nxehtë se kjo vera që po kalojmë ne këtu. Vjeshta, do themi se vera po na ikën edhe gushti në ngjeshi. Gushti dhe guna, po na pret një vjesht. Gjithsesi kam përshtypjen që edhe gushti do kalojmë me shumë ngjarje nga drejtësia. Po me siguri se tash këto janë atë proces tash i kanë filluar dhe ato dosje të cilat i kanë studiuar mirë drejt tani, ato duhet i konkludojnë se nuk ka kuptim të rrinë kështu dosjet e hapur dhe të zvarritura. Kështu që mendoj që edhe gjatë gushtit do të ketë me siguri probleme shumë të mpreta dhe interesante për sa i përket drejtësisë në Shqipëri. Se uroj të ambyllën në një dosje me fajtorin këtu në Shqipëri, se këta i mbajnë dosjet hapur edhe gjithë nga ikin. E kanë të qartë tani, madje janë duke diskutuar me njëri tjetrin në çvend që nuk të kap ekstradimi do ikë është ti, po unë ku do ikë, po i ndajnë vendet ku do shkojnë. Duke lënë një zhgënjim të madh. Një zhgënjim të madh tek shqiptarët që punojnë, tek shqiptarët që punojnë dhe kanë qartë që edhe një gjë za rutina. Duhet, e kam thënë dhe e tjera, me të gjithë këto që kanë bërë korupcion, mënyra, mendoj unë, gjëja më e mirë, më e vlefshme, edhe më me interes, do tjetë konfiskimi i pasurive. Sikur në burg, edhe një muaj të mbajnë, edhe dy muaj, nuk ka interes të mbajsh në burg ta, se kushton një burgosë 100 euro në ditë. Kështu që konfiskimi i pasurisë është mënyra më e mirë për t'i bërë këta njerëz, do të thënë, të pavlefshëm ashtu siç janë në të vërtetë. Edhe këtë praktikë, për shembull,
në Kosovë, qeveria e Kosovës e ka përdorë me shumë sukses. Të gjithë ato që janë akuzuar për korrupsion, gjëja e parë që është bërë konfiskimi pasurisë dhe kalimi në favor të shtetit. Kjo duhet jetë vetëm kështu ata mund të më thënë që të venat e brazë, meri futin burg. Për çfarë pune të imash në burg? Për çfarë pune? Të na vjedhin prap nga taksa tona. Kështu që meri paratën dhe jo, të rinë shpiti, mbaj nga. Ndërko, ne në gusht edhe ne nisim pushimet. Kësot është dita e fundit e transmetimeve që prandaj vendosa ta ndajmë bashkë. Ju vetë që në gusht çfarë bëni apo të zakonshmet, përsëri interesin të politika në Shqipëri? Neve në gusht, edhe neve këtu, më thënë, nuk është si në Evropë kjo puna e gushti që kanë si fes, po thua shu, si tendens pushimi, dhe më thënë, si muaj kryesor, po përgjësisht Amerikanët të shumë e çuditshme e rutina. Edhe në punësit, edhe njerëzit e kanë shumë vështirë të marim një leje të zgjatur. Me gjithë se mund të kenë në total, një muaj e bilem ka specialitetet a punëra që kanë edhe 6 javë pushime. Po kur nuk e kanë atë të drejtë që të shkëputen për një kohë të gjatë nga punë. Kështu që i ndajnë ose me 2 javë, ose me 10 ditësha, edhe kur ajo periudha e pushimit, kështu që praktikisht Amerikë vazhdimisht punohet. Prandaj është Amerika, jo? Punohet edhe çështë e vërteta, unë vere, dhe më thënë që edhe ekonomia ka hecur mirë, edhe kja jo është kohet të tumë edhe ke si në vizë marketa, si në vizin ato kapitalet e kompanive më të rëndësishme amerikane, kështu që duket... Po ju vjen Trump për sërim duket? Ajo, zërë, nuk e besoj se janë qepur shumë, prap tani se që nëzorën për ato dokumentat që ka bërë të apotës. Po le dhe BBC-n që është shume... Trumpi në ka që vajzat në Shqipëri. Po, dhe i përqyën Shqipërisë shumë, i përqyën Shqipërinë, vajzat dhe Trumpit. Po ndërko, jo, shumë mirë, lajmi mirë ishte në fakt. Por, bëmë përri përshtype BBC-a... Jo, shumë mirë. Që thoshte... Që është e vërteta, Zërëndina, për turizmin, me thënë drejtën, është bërë punë madhe, edhe me, sidomos, edhe me përmisimin e shpejt, edhe për këte, do më thënë, është gjë që është për të blersuar, infrastruktura, me gjithë se unë e kam gjithë monat e se ke infrastruktura nuk dalin të kënaqër dhe investitorët shumë, se me qëfar bëhet, po si do që tjetë ato për i shërbej të njërës. Me parat e shtetit të gjithë dalin të kënaqër, pra ndaj duan punë në shtetë, pra ndaj duan... Por infrastruktura me të vërtet për i ndryshon faqen Shqipërisë. Ta themi dhe më thëmë kjo, infrastruktura është ajo që me të vërtet për e bën Shqipërin sot një atrakcion turistik. Përveç bukurive natyrore, asë këte nuk e vejmë në dyqim. Po, ato kanë qenë, po ishte si një vëndi virgjër, mos me thënë si vënd gjysi egrë. Po përdorim fjallën i virgjër, më mirë. Por tani, me thënë të drejtën, ka marë pamjen e një vëndi europian, ku njerëzit lëvizin shpejt, lirë, mirë, edhe përgjësisht drejta një të regohet që janë shumë të kënaqër. Edhe neve vetëm duhet ta përmirësojmë cilësinë e turizmit. Jo të vetë kënaqemi nga këto dhe të fillojmë të ashti, jo të fillojmë të rrisim çmimet e kudiun e nën tjetër. Gjithsesi, turizmi ishte një lajmi më i mirë i kësaj vere. Për fakt mirë në një verë me gjitha të probleme, lajmi mirë i math është turizmi dhe fakti që ne jemi... Unë këtë mendojë në faktin, që se ne jemi hapur në 90-ën ndaj botës, jemi hapur se ne vajtëm në botë, po tani është bota duke ardhur këtu, kjo është e vërtet. Jo, që është e vërteta, edhe kjo mendojë unë, kjo mendojë,
që do edhe një nga arsyet që shumë shqiptar do të shikojnë me shumë interes kthimin për të marrë me turizmin me bisesa turizme rajonal, me turizmin agrar. Më vjetik do më tënë që shumë fshatra nga zona e Kolonjës janë abandonuar, kanë bukurin rruga, me rruga, përtejnë. Rruga, nuk kanë pas rrug, nuk kanë pas rrug. Po ju bëhet rruga, do të thejnë në shpi. Pse, si u bëhet përmeti? Përmeti këto 4-5 vjetë të funit ka marrë një punë. Nuk e kishte. Nuk ju kam treguar, ja t'ju tregoj unë diçka. Në fund, kryetari e bashkisë së përmetit thotë që të kam parë në një emision, thotë në Top Channel, ku erdhën në përmet për turizmin. Bëj një emision për turizmin në vitin 2015. Unë isha mësuese atëherë, thotë. Në 2013. Unë isha mësuese në përmet. Edhe të shikoja, thosha, Rudina, çfarë po thotë kjo, do ketë turizëm në përmet. Po ku kemi ne, çfarë kemi ne për turizëm? 2013 iku 15, 16, 17, ajo bërë kryetare bashkije dhe ndërkohë në përmet, tha, tani që ti më interviston mua, unë të flasë për përmetin turistik. Gjërat rodhën dhe ndodhën, ja ku jemi tani. Kështu do bëhet dhe Kolonja, kështu do bëhet dhe Leskoviku, kështu do bëhet gjitha. Po, unë vjetë isha në përmet dhe më kalën një përshtypje të jashtë zakonshme. Më duk me të vërtet një nga qytetet më të pasra të Shqipërisë, një qytet i lulëzuar, një qytet i qetë, me njerëz shumë të dashur, me njerëz shumë mikpritës. Kuzhinë e mirë, gjithçka e mirë, hoteleri e mirë, e pastër, vende për shkuar pa fund. Në gjitha vendet punëta ato 3-4 ditë, domethënë të një niveli me të vërtetë të kënaqshëm, që nuk të vjen keq fare që i harxhon njeriu ato para aty për të kaluar disa ditë me të vërtetë. Realisht, këtë shikoja tani me motor, ishte në përmet, dhe më dërgon të gjirime nga vila përmet, një vile bukur që unë vetë kësha që ndonjerë, edhe këtë tha që kushton të tha, po nuk merë dhe keqë fare, aq shumë më pëlqeu, aq mirë unë djeva, dhe në Londër nuk do ndjesh aq shumë, sepse ata vinin nga Londra. Unë ju falenderoj shumë që kemi qënë bashkë të sezon, uroj që t'jemi bashkë për sëri sezonin tjetër dhe të flasim se unë e di që ju flisni me dashuri. Unë e sukseset të tjera, e gjithë të mirat dhe të shpresojmë që shtatorin të mos e kemi ështu si që parashikuam, po ta kemi më të mirë. Më ta kemi dhe më të keshë, po si djetë. Ne këtu jemi për ta treguar. Ne këtu jemi për ta treguar. Zonë tina, më të keq për të këqi dhe më të mirë për të mirë. E bukur, kjo ishte urimi më i mirë. Paqim, një shtator, më të keq për të këqin, se që mendojmë ne, dhe më të mirë për të mirë, se që dëshirojmë ne. Më e mirë, au bëft. Falinderit shumë. Falinderit. Ishte i bukur urimi. Në fakt, ne na ka pesimizmi kur themi e çdo ndodhi, e çdo vi, por çfarë vjen? Ti asnjëherë nuk e di çfarë të pret. Vetëm gjë që di të bësh është ti punose, kush e di ku të nxjerrë ajo puna jote. Duke ngelur tek përmeti që tregoi zoti Reso, edhe un kam ndikimin tim në përmet, në qytet që e dua shumë, kam qenë disa herë për ta promovuar, herën e fundit isha me kryetaren e bashkisë, një zonjë realisht, dhe më tha të shkojmë pak te lagje Varezave, tha sepse aty tha janë punishtet më të mira të Likove. Më ndaloi, ishin Varezat afër, prandaj quhet lagje Varezave, por më ndaloi në disa prej punishteve ku gratë po gatuan i liko, po ishte një pamje idilike. Dhe unë i thash, Alma, quheni lagje Glikove, jo lagje Varezave. Tani që një me motor shkoi, dikush e shoqëroi dhe i tha bashkëshortit të saj anglez për ta fotografuar dhe për të xhiruar në lagjen e Glikove. Jam e kënaqur që her pas here ndikoj, jam her pas here ndihmoj, her pas here mundohem të bëj diçka, her ja dal, her jo. Rëndësi ka që gjithmonë mundohem për bërë diçka për të mirën, sekundër ndihem keq dhe ngre zërin kur ndodhin gjëra që nuk më pëlqejnë, siç është rasti sotshëm, kur një djalë idealist dhe vullnetar për UÇK-n do të ekstradohet me urdhër të gjykatës speciale. Me një akuzë të paqartë për pengim drejtësie, po shikojmë së fundmi lajmet që ka dalë. Nuk e di cilën drejtësi pengoi Dritan Goxhaj, djali që kushtoi rininë e tij lirisë së Kosovës. Ky është emisioni i fundit, 31 korik, do të jemi bashkë përgjatë gjithë gushtit, por me emisione të kaluar, retransmetim, prerje, momentet veçanta, t'ju rikujtojmë çfarë kemi bërë së bashku.
Ti u rikujtojmë që ka qenë një sezon i ngarkuar, edhe sa i ngatruar, por i bukur. Ka qenë një moment gjithmonë nga më të lumturit për mua, ai që vi këtu, ulem dhe ju drejtohem dhe ju them: "Faleminderit që më ndiqni, subscribe Rudina Xhunga, dritare televizion." Bëhuni jehona një zërit mirë, e një zërit mirë për kombin i cili është shpërndarë në mira shtete. Por gjithmonë e gjen forcën për të qenë bashk në punë të mira e në ditë këqija. Qofshim bashk për të mirë gjithmonë. Subscribe Rudina Xhunga, dritare televizion. Bëhemi jehona e zërit mirë, shtohemi, bëhemi 100.000, 1 milion, 10 milion, aq sa jemi të shpërndarë në përbotë. Jemi shumë në shqiptarët.